nuk kam emocion mua, më ikën emocionet. Po shoh vajza që po dridhen tani. Miss Universe Albania 2022 është Deta Kokomani. Deta Kokonomi, vajza që do të përfaqësoj Shqipërinë në kompeticionin Miss Universe 2022 në dhjetor të këtij viti. Urime! Suksese Deta dhe urime! Mes këtyre përqafimeve, lotësh gëzimi, dajmi nga Pallati i Kongreseve. Faleminderit.